që jam ullune. Edhe sponsor, sponsor kryesor është Mulla Osmani edhe... Atalanta. Edhe Efendi Atalanta. Kë e lam pak ma edhe ta? E lam të pjesa e veshës, do atë duja, pse keni vetëm të këvajzat? Pse nuk e parëgjikon dhe një mashko? Qa se gjo është dhe në bokserica? Nga e diti? Ka plot në Evropë, në botë, kudo? Gjë në Evropë, zdo ma... Ka, më bu, ka! Jo, i parashe, islami, i parashe këto regula, për moshkuj, gjuni, edhe beli, për vojza, për dzogu... Pastaj, pjesa tjetër që dohet në rria është kjo. Unë personalisht kam njohë shumë njërës që janë të veshur koke këmpë, edhe kam bërë gjyra makabër, edhe kam njohë njërës që nuk e kishin problem të visheshin ajsa e ndishin etike, njëtën e tyre, dhe që janë njërës më të mirë që unë njo, në gjdo aspekt tjetës, zemër, sjellje, gjë gjë. Veshja nuk e bën një njëri. Nuk po them zhveshja, veshja. Ti për kujdesesh është ma shumë për zhveshjen a për veshjen? Jo, për unë vesh gjëra që mund pëlqen. Po cilën për kujdesesh është ma shumë? Për veshje normal, zhveshja nuk është... Po zhveshja... Zhveshja nuk është për kujdesje. Zhveshja është zhvishër dhe kash. Veshja është për kujdesje. Veshja është mbulosh pjesët që nuk janë... Nështë ta dhe rrëtë s'po kanë material, bëllë këtu? Tashë nuk e di besimin që e motë e shfarë besimin... Unë jam besimin ortodox, por për mendimin tim që... Për sëri do tuket shumë se përpër e them për faktin se jam ullur me ju, por fakt nuk e them me ju, e them kudo, është që unë besoj që ka vetëm një Zot, edhe kur e them unë nuk është se po e ngrejt besimin tim, ka një Zot dhe konceptet dhe emër timet që njerëzit i vën në botë ndryshme, në korat ndryshme, është thjesht çështje njeriu. Zoti është vetë një, edhe pasat të dërguarit e ti janë të tjerë. Para hoqës fëtë, shqo, une... E besimit ortodox nga familja. Une përshëp, është problemi, krishterizmi ka parimet e veta. Islami ka parimet e veta. Ti ka zënë parimet e fiz, ju që ti me po qështu. Ebreizmi, jahudit, ose të ebrejt, kanë parimet e veta. Budizmi, ta shëdha, ta si fejë, sës janë fejë, si mas islami, së pranohen, asë si mas krishterizmi, asë si mas... Më janë parimet, e unë kërë të flasë për parimet fejës, unë mendoj që kryusi, i unë, ka para po parime edhe përveshën njëri. Qëllë jo qëllimi, qëllimi është mbrojtja. Shemull, kënë Kuran ka thotë Zoti, ledza, të pare në fjallë, ka po qëllim që ka me ngrit vedijen e njëri. Pa unë e thashti, vajzës, motrës, nanës, grus, ne duhet të avlerësojmë kur aja është e edukume si duhet, kur është intelektuale, një 4-5 gjuhë të huja, se kur nështë dhe motrës e një, këta shqipri një, në halëm është, dhe më është përlimi, kur është shkenstare e furt, kur është arsimtare e furt, kur është mjeke e furt, une nuk e shë, dhe më është islami nuk e urenë bukrën, po bukra e kompletume, jo veç e bukra veç me një anë, e këta organizatorët e miseve, nuk fort nuk një interesë, në kje bukuria këtë tjetër anë, vetëm bukuria vizuele, me po, si e mirë, dëma është problemi, unë mendej që pamja e vojzës ose burit nuk lunë rajnë, sile e soj, intelekti e soj, vlerë e soj si njeri, aja është, na kena plët vojzë, dhe plët gra, dhe plët nona shqiptare, që kur, po ja fanë poherin ke shqiptare. Mos përlim, nuk po e gjukaj modrën, se drejtë e saj është gjithë kush. Qëre, unë i urej hoxalaret edhe priftrinit të cilët i morën cilësat e Zotit ndurë. Nësë kemë drejtë me morësia. E drejtë e kësaj si modrë është me cilët veshë... Në mund të shpëtë shkën gjenem në gjenem. E drejtë e saj. Kësi ka qësë. Nuk jam unaj që... Kemë që të veshë shkën gjenem. Si mbas koronit... Se që fa ka veshë shkën diskotekë. Po shumë, qëfa ka të keqë të veshë? Jo, unë e përdojti, sa drejë përdojti, shka tjetër. Është shumë në të njarë, është bajzërore? Pomja sojna nuk është blersimi imë.